Këqyri tash. Që këqyri. Apo lëvizin? Libret e shenjtë më? Këtu a? I kom dhonë energji pozitive. Po, boftar. Deri në pikën e fundit. Tash ti ka mundësi që qëtë për kësy. Po, po. A, çka do të bën? Me defa. Po. Me të Pa lejo ti. A të bëni diçka hoxha ajo, apo ne është mirë ti ajo? Ja, unë i kom dhonë energji pozitive. Ku ka njerëz hoxha ma shumë e burri fort. Bismillah. Pura vjen një zënë tjetër me bon, ha? Ja, ja, ja. Na jemi shok. Sa drejt. Qanon emision se du me me pa musafirën. Une këto Tha është të shën tu, një unë në tonë, ja, ja. Une këto respektoj se ky është burri mirë. Une këto nuk e njoh, po po më duket burri mirë. Une thash edhe para, shka kom unë këti s'ja jepi. Shka ka ky unë s'ja marr. Edhe më kone qenë hoxhallar, pa marrë parasysh, shka i ka ky unë s'ja marr. A shka i kom unë, ti s'ja marr. Unë punoj veç me të madhin Zot. Unë thash edhe para si unë nuk punoj me kësi sene. Unë pa kësi. Te unë vinë ata që kanë probleme biznisit, apo ndarjes, apo të fëmijëve, apo ne i smuj diçka serioze. Ta veç me hoxhë, hoxhë ma shumë me çka zakonisht bojnë magji për shembull për pse i përdorin vuët për shembull shumë. Çka shohin vuët vuët që e përdorin, po. Do zakonisht vuët i përdorin për magji. Shumicën e rasteve kemi, thët hoxhë thët mëngjes kur u çova thët e gjeta thët e, dy vo, tri vo, një vo, ose dhe të gjeta para derës, ose dhe të gjeta thët mor, ose dhe të gjeta thët dikun thët në qoshet shpis. Si rre magjia kur bëhet me vezë, do të thët shkatron ata familje, edhe në mes veti, edhe ekonomikisht. Pra, që ky personi, që ky magjistari, që e këndon që të vezë, ai në vezë e ka shti shejtanin, aty është një xhin. A ndoshta ka dhe ma tepër, se kemi pas raste që kur e ka gjetë vezën, edhe janë ngatru në mes veti, s'kanë pas kurrfarë mirëkuptimi, janë bo copa në mes veti, çdo sihr, çdo magji që gjinet, që e kuptojmë se është sihr magji, ose ndonjë hajmali, ose ndonjë blluzë shkyme, ose ndonjë pjesë diçka prej shtazve, prej shpezve, duhet me marrë një tenxhere ose një kofe me shti n'ujë t'këndum, aty duhet me këndu rukje Kur'an, edhe me lonë 24 orë n'ujë t'këndum. Pastaj me marrë me terën edhe me kallën, me benzin. Kemi pas raste që kur ka kërsit voja, ka kërsit sikur bume. E, çdo vezë, çdo vo e cila gjinet nëpër shtëpia, ta dini se është ndonjë e xhin është në të, edhe ajo është magji. Shkatrohet ekonomia, ngatrohen në mes anëtarëve të familjes, nuk kanë mirëkuptim, copa bohen në mes veti. E ju kisha lut në emën të Allahut xhele xhelaluhu. Po kush e bjen tash qit vo? Qit vo nuk e mundet mos me pru personi, e bjen e xhini shejtani e bjen. Nëpërmjet kujt se zakonisht Nëpërmjet se xhinit. Që ky që bën sihr magji, që ky magjistari e ka shejtanin e vet. Për shembull, macat e pulës, çfarë thonë nëpërmjet macave diçka. Mundet me kon pjesë të shtazve që bëhet sihr magjia. Po, që ky personi, kemi pas raste, jastaku o konën krejt i blem, krejt o konën i mbyllën. Kur e kemi qelë hajmalia o konë mrena? Kush është shpini mrena? Po që ky që bën sihr magji, që ky ka pru shejtanin e vet, edhe shejtani vet e ka shti hajmalin nër jastak. E kurse ti flen, ose unë e flejna në qatë jastak. E, Personi i cili bën sihr magji, ai e ka ushtrinë e vete, e xhint e vet, edhe ai i dërgon. Kemi pas raste e ka pastrue shpinë, kur e çun mëngjes, krejt korridori me pika të gjakut. Para derës ka pas ujë të xhenazës. Para derës ka pas dhe të vorrëve. E, këtu kush i dërgoj? Po kush mujti me m'hi mu prom në dhomë, kurse na e kemi pas dhomën mbyllun. Po shejtani të hin për bire çelësit hin mrena. E këto raste ndodhin. A po vinë she? Nëse le birën e më çelësit se... Jo, po... E. Vo, i kom pas zi do vonë në tenxhere. Ato pa të kërsit, në shpi. A thu pas ka bo diçka aty në shpi, a? Voja... Tash unë nuk jam për këtë nuk po du... Qikina e zëm për emision Unë nuk, nuk po du diçka asishne. Voja, ku të zihet voja, si zihet voja e kërset. Kërset. Njeri është, janë do njerëz që janë vesveseli. Atina edhe voja mi kërsit në të gjithë, thot, më pas ka bo diçka. Ja, ko, për shembull, kum pa edhe vetë me sytë mi do vuhet që shkrune si. Voja, po. shkru, qashtu është e vërtetë, i kum pa edhe vetë, bile më ka ndodhë para një jave që ta shku su që erdha, ato i bojnë, po du të më konë shumë specialist në këtë mënyrë ti mi bojnë. Shumë. A kina e rasti për shembull që të ka orë që ka Me voj, unë po të kallzoj drejt, me voj, unë të thash edhe një herë. Unë me kësi sene nuk merrem. Po kina e rast specifik me na me na. Po po kemi, kemi raste. Për shembull që? Po raste kemi, për shembull s'ka hec një vjet njeri, jemi shkue në Holland, e kemi lut Zotin e madh me ato tonat, mas një muje ka hec, ka punu dhe tash është nosh. A kupton? Ka dhe raste tjera, po me tregu të vërtetën, unë me këto sene nuk merrna, straj. Po kur të vinë, atë nuk kemi qare. A mu me këto sene që mi ashti dikuj në kry, jo ta boni, që ta boni, Sadri, na kemi, na njerëzit i këshillojmë, na jemi këshilltar, këshilltari. Këshilltari duhet me këshillu atë person që vjen me vëmendje të mirë, se ai vjen me stres e me shka ta di une. Ato duhet me urtu ti me qetësu, për mas mi marrë ai gjanat e këqija për me shku shpi ai i qetësu. Po e tranove ti ato, As mali ato nuk e nal mo. Për qatë arsye na i thojmë vetit këshilltar, këshillues jemi na. Na nuk kemi me drejt shku flaktujt. Ata që janë, le t'i majnë ata për veti. Po, gja, ti, ti për ta gjunë, e ti me drejt. Jo, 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 unë nuk i thash tina. Unë nuk im ka prek këto. Që e kom po, e kom po, dhe më thonë biografia shejtonit, a pëze me, me lexu hoxhë? Ani. Biografia shejtonit, po thot emri, Shejtan ibn Iblis. Ibn Iblis. Mik dhe shitar i çdo qenie njerëzore. E qysh mik hoxhë kur na bën keq? Ka me bo mik sa të. Ja këtu po shkruan. Shejtani na? Po këtu po shkruan shejtani mik dhe këshilltar i çdo qenie njerëzore. Po, për atë person i cili nuk është në rrugën e Allahit e këshillton shejtani. Po. Se vendi i lindjes. Po. Babai i shejtanit është i lindur në xhenet. Qysh për xhenet shejtani? Po. Qysh ashtu? Iblisi është në xhenet i lindun, se në xhenet u krijue. Po, a? Po. A ka ekzistu xheneti në atë kohë? Xheneti ka, ka ekzistu, po, po çka që, xheneti edhe nëse një person vdes edhe kalon prej kësaj dynjas, e nuk shkon menjëherë në xhenet. Po, po Allahi vorrin e tina e bën një bahçe prej bahçeve të xhenetit. Xheneti do të fillon edhe xhehenemi me punu, atë ditë kur do të ringjallemi para Allahit subhanahu teala, do të na maten gjynahet dhe sevapet.